Thash, pi sontit e mora vendim, thash me hjek nesër mallin e Serbit pi marketit. Shumë e Ferizajlit, kësmet Zotit, kam i mësu me mall të Kosovës dhe Shqipërisë. Një kam dy markete, tre fast fooda, dy amëltore, në që to keti kam 300 punëtor. Nuk marrë mall të Serbit edhe pikë. Një ditë isha tu kqyrë televizion, po të them sinqerisht, në shpi aty, isha vetëm me shoqën time, Havushin, edhe të ma bona, ja jetu e ndëgju, thë Dačići, po thë, kur tha Kosovën, s'ka me njerë si për Republikë. Mu të më hypë, të më hypë gjake, thash, unë e peshes mallin tënë, ti po më thotë se një Kosovën kur për Republikë. Thash, gruja pi sontit e mora vendim, thash, me hjek nesër mallin e Serbit pi marketit. Gruja po ma bën, tha, o ti njeri, a jenë mend, edhe e kom marrë vendim, e kom hjek, thash, nëse i vjen kohë, po ajo gruja po ma bën mu, tha, ti tha ki me mbyll marketin, tha, se e mësu shqiptarët me mall të Serbijës. Thash nëse e mësu shqiptarët me mall të Serbisë, thash unë e Ferizajlit, kësmet Zotit, kam i mësu me mall të Kosovës dhe Shqipërisë. Thash se s'dojnë na me blej bërllok të Serbijës. Pse? Se pi thon bërllok i Serbisë, sepse 80% i Serbia bjen apostafat vetëm mallin për Kosovë. Po me ta thonë drejtën qytetarët e komunës Ferizajt e kanë pritë shumë mirë. Më falë, nuk kam qenë vetëm unë nacionalist për këtë punë, të kanë, nuk ka të bëj kjo me nacionalizëm. Kjo ka të bëj me idenë tonë, unë e kom pas një ideal tani që nuk marrë mall Serbit edhe pikë. 20.000 metra katrori kem bashkë me mikin qëtu, këtë në dolar ma më pru, tërë në qiell, kur mallin e Serbisë nuk e shtin market tamin. I shef këtë gratë e Kosovës, unë e kom thirrën me të 21 është dita e pranverës në duket. Këtë gratë e Kosovës kanë marrë me prezentu me shit mallin në market të une, kom janë shu që aty për para, atë kanë qenë të nashkalune, pi çdo qeverie që ka ardhur. Atëherë i kom pasë në dikun 25 punëtor, besoj, qashtu 25 dhe në 30, e kom pasë të qendra aty, ku kisha edhe gjamia sot, edhe marketin edhe amëltorën. Të në pjaty, në 2006 ne kemi privatizu që të veni që ku jemi në tash, fabrikën e veglave dhe plus marketin. Që kjo plus i ka qenë fabrika e peglave, po peglat në atë kohë s'kanë funksionu më të reme, se 12 euro është shit një pegëll e pi Turkijës në arke 5 euro, te pegla na e kemi mbyllë. Jo që kemi dash me mbyllë, na po tash e tutje do të vetisohet. Qëllimi ka qenë të na që na ta morëm produktin vendor dhe ta çojmë për para, mos ta lëmë parën me na dalë për jashtë apo ta shtim mrena. Se, si mas mendimit tem, mbi 30 miliard ja kemi qu Serbijës si popull, nuk po flas vetëm komuna e Ferizajt, se komuna e Ferizajt ka qu mas pakti, se këtë komuna tjera, i vetmi komuna e Ferizajt e ka përkrah plus marketin, qysh duhet, edhe sot unë e kum arrit, e kum qelë edhe dytin market, dikun 300 punëtori kam. Një kam dy markete, tre fast fooda, dy amëltore, në që to keti kam 300 punëtor. Pas një faktur nuk del pa kupon fiskal, hiq i të unë, kur s'ka shont. Inshallah tash e tutje përmisohet edhe qeveria, e punon që do të me punu, e vjen na përkrah. Hala as një cent s'm ka përkrah kur qeveria nuk, unë i kom thonë edhe Albinit, i kom thonë edhe Hashimit, edhe Ramushit. Ju nuk du më më mu, du më mos më pengoni, ata më kanë një pengu më të reme, të gjitha qeverit mu më kanë pengu. Pse pe thënë këtë fjali? Se bibi nuk më kanë lënë të lirë me punu që s'kum dashur unë. Në Shqipëri, ma lirë me ma shpejt e më vjen malli pi Kinës se sa me marr pi Shqipërisë. A çka i thu kësaj pune ti? Kur të më paraqiten aftësi me aftësi të kufizuar në disa punëtori kam një 3-4 type në disha, se tash kam i marrë një tren në marketin e ri që e kom qelë te plusi numër 2, afër Gorenjes, atje përmas policisë. Nuk kam problem, ata na do t'i përkrahim. Pse? Në këtë ditë të Ramazanit do të jem besimtar të i lumi Zot, pa tjetër na do të ju ndihmojmë atyne. Unë jam pjesë e Rotarianit të Komunës Ferizajt. Na japum ka një bursë, e bëjmë një punë shumë të mirë. Unë jam shumë falenderues diasporës. Qasi konsumator për diasporës, hala pa shku të shtëpia vet vinë, mas pari vinë plus market, të na shkojnë në shtëpi e vizitojnë shtëpinë. Besom të Zot. Falë qytetarëve të Komunës Ferizajt, falë qytetarëve të gjithë diasporës, Tetovë, Gostivar, Shkup, Preshevë, Bujanoc, Medvegjë, të gjithë vinë këtu të unë blejnë. 40.000 konsumatori kam me kartat plusit. Unë e pi medjave tona kur për kërës kom pasën, pi asë një televizioni. Pi këtyne shqiponjave, thash, pi të mëdha kom shkep 1.000 copa, mbi 1.000 copa pa asë një cent. Këto mbi 2.000 copa. Tash ti kam porosita në fabrike edhe 200 copa, 100 i kam mëdha, 100 të vogla, se të vogla kam halo. Do të thotë që halo një cent pi këtyne se kom morë.